qof lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, juftojmë në këtë momente që të lusim së bashku mbrëmësorën. Sot është e hënë dhe jemi në javën e tretë të kohës së Pashkëve. O hymë e janë ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Darkë të qengjit para folës, të bardhe dhe me ropë shpëtimi, pas ju shfaq deti i kuq, ti këndojmë Krishtit kryeprinc. Trupi i ti kreti shenjt në altar të kryqit i flijuar, duke shijuar dhe gjakun ne me Zotin për të jetuar. Mbrojtur në mbrëmje të Pashkës nga engjëlli i Shfarosjes, u çliruam nga zgjedha faraonit të egër. Tash Pashka jon është Krishti, edhe qengji që u vra pa faj, që për ne flijoj trupin me pastërti të ndorme. O flije denjë dhe e qiltër, nga e cila u shem feri, turma robruar çlirohet, vlerat e jetës po kthehen. Ngrihet Krishti Zot prej varrit, kthehet fitues nga humnera, tiranin e vëndër pranga dhe hap dyert e parajsës. Për herë ti rofsh ndërmendje, o Krisht gëzimi i Pashkëve, dhe me hir të rilindur në triumfin tën bashkona. Jezus ty të qof lavdia, që është ndrit me mundje të vdekjes, bashkë me Atin e me Shpirtin, ndër gjithë shekujt burim jete. Amen. Antifona par, dritë për ty do të jetë Zoti yt, shkëlqim për ty do të jetë hyi yt. Aleluja. Psalmi 123 reshtat 1-4, shpresa popullit është në Zotin. Drejteje po i lartësoj sytë mi, drejteje që banon në qiell. Që, por si sytë shërbëtorve, drejtdorës së zotrinëve të vetë, por si sytë shërbëtores, drejtduarve të zonjës së vetë. Ashtu priren syta drejt Zotit hyjton, derisa të ketë mëshirë për ne. Ki mëshirë për ne, o Zot, ki mëshirë për ne, sepse përse te përmi na kanë buluar me përbuzje, sepse ungi te përmë shpirti ynë me përqeshje të të ngopërve, me përbuzje të krenarve. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Dritë për ty do të jetë Zoti yt, shkëlqim për ty do të jetë hyji yt. Aleluja. Antifona 2. Rjeta vdekjes ushqye. Jetoni të lirë dhe të gjallë. Aleluja. Psalmi 124 reshtat 1-8. Ndihma jon është në emër të Zotit. Po të mos kishte qenë Zoti me ne, le ta pohoi ballafaqe Izraeli. Po të mos kishte qenë Zoti me ne, kur njerëzit u ngritën kundër nesh. Atëherë do të na kishin përpir gjallë, kur e mori flak zemrimi kundër nesh. Atëherë uje do të na kishte marrë, rjedha proj do të na kishte marrë, do të na kishin mbytur valet ujrave të tërbuara. Qoftë bekuar Zoti që s'na dha kafshat për dhëmbët e tyre. Shpirti ynë shpëtoi si trëmcaku, prej gratske të gjuetarve. Laku u këput e ne shpëtuam. Ndihma jon është në emër të Zotit që krijoi qiellin e tokën. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Rjeta e vdekjes ushqye, jetoni të lirë dhe të gjallë. Aleluja. Antifona 3. Kur të ngrihem prej tokës, do t'i tërheq të gjithë drejtmeje. Aleluja. Kënga kraso Efesianët kapitulli i parë reshta 3-10. Hyi shpëtimtar. Qoftë bekuar hyi. Ati i Zotit tonë Jezu Krishtit, i cili na bekoi me çdo bekim shpirtëror. Në qiell në Krishtin. Në të na zgjodhi. Para krijimit të botës. Që të jemi të shenjtë e të papërlyer. Para ti në dashuri. Ai na parashënoi për vete. Të jemi bi në shpirt. Në saje të Jezu Krishtit. Me pëlqimin e vullnetit të vetë. Për nder të lavdisë së hirit të ti. Me të cilin na pajisi me antë të dashurit. Në të, në saje të gjakut të ti. E fituam shpërblimin. Në të na u falen fajet.
me anë të begatisë së hirit të ti, të cilin hyi e ndikoj në ne, bashk me gjdo urti e kuptim, aj na vuri në djeni, mbi misterin e vullnetit të vetë, synim që lirisht kishte vendosur, qysh më parë ta kryen të në të, kur të plotësohej koha, të vërë gjdo gjë në kryesinë e Krishtit, të gjithë qenësit, që janë në qiell e në tokë, lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Kur të ngrihem prej tokës, do t'i tërheq të gjithë drejt meje, aleluja. Leximi i shkurtër man nga letra drejtuar Hebrejve kapitulli 8 rreshti 1b deri 3a. Kemi një kryeprift të till, i cili rrin në të gjathtën e fronit të madhërisë në qiell, si mbashtues i shenjtërorës dhe i tendës së vërtetë, të cilën e ngriti Zoti dhe jo njeriu, meqense çdo kryeprift vihet për të kushtuar dhurata dhe fli. Përgjigja e shkurtër. Zoti mbretëron, a ju vesh me shkëlqim e madhëri. Aleluja, aleluja. Zoti mbretëron, a ju vesh me shkëlqim e madhëri. Aleluja, aleluja. I fortë është froni i tij në shekuj. Aleluja, aleluja. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Zoti mbretëron, a ju vesh me shkëlqim e madhëri. Aleluja, aleluja. Kënga ungjëllore magnifikat, antifona, vepra që hyi kërkon, është kjo. Besonin atë që ai e dërgoj, aleluja. Kënga vigjërës së lume si pas Lukës ungjëlltar kapitulli i parë. Lartësimi shpirtit në Zotin. Shpirti me madhëron Zotin. Shpirti me hare i brohorit hyit shëlbuesit tim. Sepse shikoj me pëlqim mbi shërbëtorën e vetë të përvuajt. Qese që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur, sepse pun të më dha bëri për mua hyi gjithë pushtetshëm. I shenjtë është e mri ti, mëshira ti brezni me brezni, për ata që e druajnë. E tregoj fuqin e krahu të vetë, i hodhi poshtë qëllimet e krenarve, i rëzoj princat prej froneve të tyre, e i lartësoj të përvuajturit, me të mira i mbushja ta që s'kishin që të hanë. E të pasurit i nisi duar that, indimoj Izraelit shërbëtorit të vet, duke sjell në mend mëshirën, si a pati premtuar etrëve tan, në të mirën e Abrahamit e të pasarsve të ti në amshim, lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës, amen. Vepra që hyi kërkon është kjo, besoni në atë që ai e dërgoj. Aleluja. Lutjet e besimtarve. Krishti ngjallur man të shpirtit shenjt, u bë burimjete dhe sakrament i përgjithshëm i shëlbimit, plot me gëzim ta therrasim emrin e ti. Na ripërtri, o Zot, me fuqi të shpirtit tënd. O Krisht, shëlbues i botës dhe fillimi i krijimit të ri, drejtotër jetën tonë drejt mbretërisë sate të lavdishme, ku na pret në të djathtën e atit. Na ripërtri, o Zot, me fuqi të shpirtit tënd. O Zot, që jeton dhe vepron në kishën tënde, na drejto të njohurit të së vërtetës së plot. Na ripërtri, o Zot, me fuqi të shpirtit tënd. Zbuloje fuqinë e dashurisë sate e para të varfërve, të sëmurve, atyre që vdesin, ngushloj me dritën e pranisë sate. Na ripërtri, o Zot, me fuqi të shpirtit tënd. Pranoje lavdin tonë në mbarim të kësaj dite, leti shndri të vdekurit dita që nuk njeh perëndim. Na ripërtri, o Zot, me fuqi të shpirtit tënd. Atyn që e në qiell u shenjtërov të emryt, artë mbretëria jote u bë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal faje tona, si i falim ne i fajtore tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi, amen. Të lutemi. O hy, ti u atregon dritën e së vërtetës atyre që kanë humbur udhën, që të mund të marrin përsëri rrugën e drejtë.
bëj që të krishterët të flakin çka i kundërshton këtij emri e të ndjekin çfarë ka hije në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt prej çdo së keqe dhe na udhëheqt në jetën e pasosur. Amen.